Përshëndetje, përshëndetje dashumisht, takohemi së bashku këtë të mërkurë, jemi live me Pajgjurm këtu në Report TV, ku mes ditën e sotme do të fokusohemi te disa pasaporta televizive, raste urgjente që janë denoncuar pranë ambienteve të Report TV. Regjia në këtë momente do ndihmoj me fotot që kanë denoncuar familjarët, persona që janë humbur pikërisht gjatë muajit prill dhe muajit maj të këtij viti. Do të flasim mes ditën e sotme dashumisht për Eles Kolecin, i cili është larguar në datën 3 prill të këtij viti, gati një muaj që nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e 37 vjeçarit nga Bulqiza. Eles Koleci dashurmish prej vitesh jetonte në shtetin italian, në Milano, aty ku ishte martuar dhe me një shtetase italiane. Ai ka dalë mëngjesin e 3 prill nga shtëpia dhe nuk është kthyer më. Bashkëshortja e tij ka denoncuar rastin jo vetëm në mediat italiane, por pikërisht edhe në kanalin tonë Report TV në emisioni Pajgjurm. Ajo kërkon ndihmë për të mësuar për fatin e tij. Mes ditën e sotme do sjellim historinë e një 81 vjeçari dashurmish nga Tirana, quhet Xhavit Muça, i cili ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 17 prillit dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Gjurmët e fundit të Xhavit Muçës janë në qytetin e Lushnjës dy ditë më pas, konkretisht në datën 19 prill ai është parë në qytetin e Lushnjës. Do të flasim për Samuel Duron, një 15 vjeçar nga Elbasani dashumish, i cili është larguar nga shtëpia në datën 30 prill dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij, i cili është larguar së bashku me një tjetër vajzë, me një tjetër adoleshente nga qyteti i Elbasanit. Pas pak me mua në studio të jenë prindrit e Samuelit me shpresën për të marrë lajme dhe informacione se çfarë ka ndodhur me fatin e dy adoleshentëve nga qyteti i Elbasanit. Ndërkohë do të flasim mes ditën e sotme për një histori që vjen nga Fushkruja, ka qenë gazetare Xhila Durishti e cila ka vizituar 51 vjeçare në urën e Gjolës Fushkruj. Është pikërisht Vasie Lala dashurmish, një 51 vjeçare e cila fatkeqësisht nga një aksident i rënd ka humbur bashkëshortin, ndërsa dëmtime të mëdha ka marrë dhe vajza e saj. Do ta sjellim mes ditën e sotme në fokus historinë e 51 vjeçares nga Fushkruja. Por e startojmë me historitë të humburve, raste urgjente që kanë bëritur mes ditën e sotme. Do të fokusohemi fillimisht te Eles Koleci dashumish, 37 vjeçari nga Bulqiza, i cili e thash dhe pak më parë prej vitesh jetonte në shtetin italian, ai jetonte me familjen e tij, me bashkëshorten dhe djalin 5 vjeçar në Milano të Italisë. Është larguar nga shtëpia në datën 3 prill të këtij viti, vetëm përpara një muaji ku ishte shprehur bashkëshortes se do të shkonte të vizitonte të motrën e tij, e cila jetonte edhe ajo në Milano, në këtë qytet, ndërkohë që nuk ka mbritur as tek motra, as dhe në Shqipëri dhe drejtimi është i paditur. Ne do ndjekim një kronik që kemi përgatitur pikërisht për 37 vjeçarin nga Bulqiza me gjithë dhënat që ka bërë bashkëshortja e tij Xhada Koleci për emisioni Pajgjurm dhe rikthehemi. Eles Koleci është 37 vjeçari shqiptar që rezultoni humbur që prej datës 3 prill të 2022-shit. I riu me origjin nga Bulqiza, prej 22 vitesh jetonte në Itali, ndërsa është i martuar me një shtetase italiane dhe i ka një djalë 5 vjeçar. Bashkëshortja e tij u drejtua për ndihmë emisionit Pajgjurm, ndërsa rasti i zhdukjes së Eles është drejtuar edhe në emisionin analog Kilovisto. 37 vjeçari u largua nga banesa e tij në Milano, në zonën Bruçano. Dyshimet e para nga policia pas denoncimit të familjarve janë se ai mund të ketë shkuar në stacionin qendror të Milanos ose në stacionin Garibaldi për të marrë trenin në drejtim të Romës. Stafi i emisionit investigativ Pajgjurm u vu në kontakt me bashkëshorten e tij, Xhada, e cila jep disa të dhëna për bashkëshortin e saj tashmë të humbur. Eles është një djalë shtetlart, 1,82 cm i gjatë, ndërsa shenja dalluese ka tatuazhet e shumta në trup, të dukshme në duar, qaf dhe në fytyrë, deri tek tatuazhi në formën e një pike në sy. Largimi i tij për bashkëshorten ishte një ikje e paralajmëruar, pasi prej disa kohësh ai kishte rënë në një gjendje të rënd depresioni pas vrasjes së të vëllait Altinit nga një oficer policie italian, një ngjarje që do t'i ndryshonte thellësisht jetën. Që nga ai moment ai ndjeu një zemrim të egër ndaj policisë, e revoltë e cila u reflektua jo pak herë edhe me veprime. Ai u dënua me 5 vite burg për plagosje dhe rezistencë ndaj një zyrtari publik, një jetë e trazuar e një shqiptari në përpjekje për të gjetur shqetësinë shpirtërore. Familja e tij sot janë bashkëshortja dhe djali 5 vjeçar, të cilëve u mungon shumë. Më 3 prill 2022, rreth orës 12 të mesditës, e shoqja e shoqëroi për tek shtëpia e motrës, e cila gjithashtu jeton në Milano. Pasi u ndan, ai nuk u kthye më.
Në një rëfim që e shoqja bën për pagjurm, thotë se të shumta kanë qenë rastet kur ai ka tentuar disa herë të largohej, duke bërë gati valiçet, edhe në mbrëmje ishte ajo e cila e kthente në shtëpi. Por këtë herë ja doli të zhdukej gjatë, duke mos marrë me vete asgjë. Nuk bëri gati as valiçen, por doli i veshur thjesht me një bluzë të zezë me një gërm të madhe ngjyrë ari, të shkruajtur boj. Në pjesën e përparme, edhe nga pas me dy krah të mëdhenj shqiponje që mbulonin supet edhe mëngët. Për bashkëshorten ai nuk do t'i linte kur gjërat e tij, as djalin me cilin kishte një marrëdhënie të jashtëzakonshme, ndërsa i kishte vendosur emrin e të vëllait, Altin. Madje të gdhendur ka dhe një tatuazh në dorë me datën e lindjes së të birit, me mbi shkrimin 10/6/2016, lindi një ylli AK-s, ëndra Elis, ishte herë Amerika, e herë Franca. Pasi për shkak të gjendjes së rënduar psikologjike, ai ndryshonte mendje, duke dashur të kalonte kufirin në këmbë, se nuk i pëlqente më Italia. Herë të tjera kishte dëshirë të kthehej në Shqipëri, veçanërisht për të shkuar në varen e nënës dhe të vëllait në Bulqiz, me një mërzi dhe gjendje të trazuar. Fatkeqësisht, as sëmundja e rëndë që po kalon bashkëshortja nuk e ndihmoi të kthehej në shtëpi. Rasti i zhdukjes së 37 vjeçarit ka patur një jahon të madhe, jo vetëm në media, por edhe në rrjetet sociale, kur të shumt kanë qenë personat e famshëm në Itali që janë bashkuar thirrjes për gjetjen e Eles, ndërta mjaft këngëtar napoletan, si dhe futbollisti i njohur Mario Balotelli. Pavarësisht thirrjeve të vazhdueshme për ndim, deri më tani nuk është zbuluar asnjë gjurmë e të riut shqiptar. Kjo është historia e Eles Kolecit, dashumish, 37 vjeçari nga Fulgjiza, i cili është larguar nga banesa e tij. Ai banonte prej disa vitesh në shtetin italian, është larguar pikërisht në datën 3 prill të këtij viti, kanë kaluar një muaj dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Elisi është një djalë shtat lart, 182 cm i gjatë, ndërsa shenjë dalluse, ai ka tatuazhe të shumta në trup, të dukshme në duar, në qafë dhe në fytyrë deri tek një tatuazh në formën e një pike uji në sy. Largim i tij për bashkëshorten ishte një ikje e paralajmëruar, pasi prej disa kohësh ai ishte shprehur në familje se donte të largohej. Kishte shprehur dëshirën se donte të largohej drejt Shteteve Bashkuara të Amerikës, por kishte shprehur të njëjtën dëshirë se do të largohej edhe në Francë. Më datën 3 prill të këtij viti, rreth orës 12, ai ka thënë bashkëshortes se donte të shkonte për një vizitë tek motra e tij, e cila jetonte po në Milano. Ndërkohë, kanë kaluar disa ora, ai nuk është kthyer në shtëpi, bashkëshorti është lidhur me kunatën dhe ka mësuar se bashkëshorti i saj Eles Koleci nuk ishte shkuar tek e motra. Ndyshohet se ai mund të ketë kaluar kufirin dhe mund të ketë mbritur pikërisht në Shqipëri në Bulqis, por familjarët e tij e mohojnë se Eles Koleci ka mbërritur në Bulqis. Ditën që është larguar, është parë në një stacion qendror në Milano, ku ndyshohet se ai ka marrë trenin dhe është larguar më pas për në Rom. Rasti i zhdukjes së 37 vjeçarit shqiptar pikërisht në Milano është bërë një rast mediatik, jo vetëm në kanale televizive në Itali, por edhe në shumë faqe dhe rrjete sociale. Shtetas të tjerë të huaj dhe më konkretisht shtetas italian që kërkojnë ndihmën për gjetjen e shqiptarit Eles Koleci. Ndërkohë që regjia po na shfaq fotot e Eles Kolecit, jeni duke parë 37 vjeçarin nga Bulqiza, dashumish, i cili kohët e fundit sipas bashkëshortes kishte shfaqur probleme të shëndetit mendor. Një ngjarje rëndë kishte ndodhur në jetën e tij, ai kishte humbur përpara disa kohëve nga ky jetë vllain. Vllai ishte vrarë pikërisht nga policia italiane, një ngjarje rëndë e ndodhur në shtetin italian dhe prej asaj dite 37 vjeçari kishte filluar të shfaqte probleme të shëndetit mendor. Ndërkohë që është babai një djali 5 vjeçar dhe ka vendosur emrin e të vllait Altin. Ndërkohë djali i tij 5 vjeçar na ka nisur një audio, një mesazh që kërkon nëpërmjet emisionit pa gjurm ta dëgjoj babai i tij sepse e thash dhe pak më parë bashkëshortja dyshon se ai ndoshta mund të ketë ardhur në Shqipëri. E ndjekim në këtë moment mesazhin e djalit. Aiutatemi a trovare mio papà. Torna presto a casa, papà. Perché mi manca tantissimo. Të gjej babain dhe ktheu sa më shpejt, i bën thirrje Altini, djali 5 vjeçar babait të tij, Eles Kolesi. Ndërkohë dhe bashkëshortja e tij, Xhada Koleci, na ka nisur një video mesazh e cila kërkoi me ngulm që të transmetohet në emisionin pa gjurm me shpresën që çdo shqiptar që e njeh bashkëshortin e saj, Eles Kolesin, ka informacion të na ndihmojë se prej datës së 3 prill të këtij viti, pra kanë kaluar një muaj që nuk dije se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e tij. E ndjekim edhe mesazhin e bashkëshortes së shtetasave italiane, Xhada Koleci.
Istituzioni albanesi se possano aiutarci nelle ricerche per estendere la denuncia, qualsiasi cosa. Inoltre volevo parlare a lui direttamente. La sua famiglia lo sta aspettando, il suo bambino lo sta aspettando, lo cerca. Mi scuso per l'emozione, ma realmente ho bisogno che lui torni a casa, quindi vi prego, aiutateci a riportarlo a casa. Grazie mille per l'attenzione, grazie mille. Edhe unë i bashkohem thirrjes së Gjada Kolecit me shpresën që çdo njeri që po na shkon në këtë moment që e ka njohur Eles Kolecin, ka një informacion të lidhet më njëherë me emisionin pa gjurmë, mund vazhdimisht të jap kontaktet tona, dashur miq. Ne kemi dy numra në dispozicion, një numër fiks dhe një numër celular që ndodhet poshtë ekranit tuaj, por ju mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. Edhe një regjia të më ndihmoj me pasaportën televizive që ne kemi përgatitur për Eles Kolecin. Ai është 37 vjeç, vendlindja Bulqis, prej vitesh kishte emigruar dhe jetonte në shtetin italian, aty ku ishte martuar me një shtetase italiane, konkretisht me Gjada Kolecin, ku kanë sjellë në jetë një djalë i cili është 5 vjeç. Vendlindja Bulqis është larguar Eles Kolecin nga banesa e tij pikërisht në datën 3 prill të këtij viti dhe nuk dihet se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e Eles Kolecit. Ndërkohë, unë uroj dhe shpresoj që të marrim informacione, jam e sigurt që edhe bashkëshortja e tij është duke na ndjekur me shpresën që mund të vinë informacione, por nuk u bëj thirrje vetëm shqiptarve që ndodhen pikërisht në Shqipëri, në zonën e Bulqizës, që e njohin pikërisht Eles Kolecin, por dhe të gjithë shqiptarve emigrantë që jetojnë në Itali, që e kanë njohur 37 vjeçarin nga Bulqiza, nëse kanë informacion, e kanë parë, janë të lutur të lidhen me ne, pasi prej datës 3 prill, familja e tij, më saktë bashkëshortja dhe djali, nuk kanë asnjë informacion, por dhe familjarët e tij në Bulqizë këtu në Shqipëri nuk kanë informacione për djalin e tyre. Mirë, do të kalojmë në një tjetër ngjarje, në një tjetër histori. Janë të shumtë ata qytetarë të dashurmish që ndjekin emisionin pa gjurmë dhe vazhdimisht na shkruajnë, na dërgojnë foto të personave që ata hasin në rrugë. Dhe kjo gjë ka ndodhur me një qytetar nga qyteti Gjirokastër, i cili është lidhur me emisionin pa gjurmë dhe na ka sjellë një foto të një zonje e cila është e identifikuar, por ajo ka probleme të shëndetit mendor dhe nuk di si të kthehet në shtëpi dhe të gjej familjen e saj. Bëhet fjalë pikërisht për Faresete Dervishin, dashurmish, e cila ka lindur në 10 maj, sepse kemi kartën e identitetit të kësaj zonje. Ka lindur në 10 maj të 1956, pra mbush 63 vjeç. Ajo ka më së 2 muaj që ende të rrugës të Gjirokastrës dhe nuk di se kë ka familjar, por tregon se ka jetuar në shtetin grek dhe ka një vajzë në shtetin grek. Ndërkohë është Gazion Gorici, qytetari nga Gjirokastra, i cili na i ka sjell këtë kartë identiteti të kësaj zonje që ai e takon çdo ditë dhe mundohet t'i japë ushqim dhe të kujdeset pikërisht për 63 vjeçaren me shpresën se mund t'i gjejmë familjen. Dua të theksoj që vendlindja e saj është dobrenj. E kam Gazion Goricin lidhje telefonike dhe e përshëndes. Gazion, përshëndetje. Përshëndetje dhe dashjeni. Unë të falenderoj që në momentin që ti ke hasur këtë zonjë, me njëherë ke ofruar ndihmën tënde duke u lidhur me një televizion, me kanalin ton, me shpresën për t'i gjetur familjen. Pikërisht Faresete Dervishi. Faresete Dervishi, po. Po, ajo konkretisht ndodhet në Gjirokastër, në çfarë zone, ku e keni hasur? Zonja ndodhet ende për disa muaj, do në qytetin e Gjirokastër, dhe ajo bën një general lëvizje do nga ora e lumit do në qytet në qytet brenda qytetit të Gjirokastrës deri në doganën e Kakavir. Që këtë gjë do të thonë ajo bën shpesh herë, po thua se një po një tip për shkon me këmbë të rrugë. Për do në një ide për të kaluar në në shtetin grek ku pohon se aty ka familje, ka një vajzë. Ka një vajzë në shtetin grek, të paktën ka qarit të thoj 63 vjeçarja. Po, po. Ndërkohë, është një problem që shëndetin me ndonë dhe gjatë gjithë kohës do me thënë jep versionet të ndryshme, nga që nuk është normal. Por që këtë pjesën që ka një vajzë, do me thënë një fëmi, një vajzë, kam 3-4 vite dhe të atakua, nuk e di është, apo jo gjallë, dhe se la një kësë greqinë. Po, ndërkohë që ajo ka dhe një tjetër detaj që ka jetuar në Greqi dhe në Greqi është njohur me emrin Kristina. Po, po, ka jetuar në Greqi në zonë në Selaniku dhe aty njëve në Selanik.
Ndërkohë që regjia po na jep pikërisht atë kartë identiteti që ju keni sjell, aty ku është fotoja dhe pse nuk është imazhi i qartë, unë ju bëthire gjithë teleshikuesve të Report TV në këtë momente, kush e njeh zonjën Farasete Dervishi, e cila ka lindur në 10 majtë 1956, vendlindja Dobrenj, kush e njeh, është i lutur të lidhet me studion e emisionit Pajgjurmë, pasi kjo 63 vjeçare ende të rrugëve të qytetit të Gjirokastrës, është identifikuar, dim emrin e saj, mbiemrin e saj, vendlinjen e saj, por nuk gjejmë dot familjen. Zonja tregon, sipas dëshmitarit, zotit Gazion Gorica, se ajo ka vetëm një vajzë e cila banon në Greqi, por pretendon zonja se prej kohësh ka jetuar dhe ajo në shtetin grek dhe njihesh me emrin Kristina, por duke qartë që ka probleme të shëndetit mendor. Gazion, unë të falenderoj sigurisht nga zemra që na solle këtë foto dhe ne po e bëjmë publike. Me shpresën që dikush dhe një familjar i saj... Me shpresën që dikush të dalë edhe të panjohë që të kërë dhe panjohë që të familjës. E uroj që ndo një familjar që është duke në ndjekur të lidhe direkt me emisioni Pajgjurmë për të akthyrë pikërisht zonjën në familje. Sepse për disa muajve, ajo ndodhet aty në Gjirokastër. Po. Unë i bëjtiri edhe... Zonës Dobrenjës, vendit ku ka lindur zonja, kush e njeh, të lidhet me studion e emisionit Pajgjurmë për të na dhënë adresa të familjarëve, ndoshta dhe ata nuk mund të ndodhen aty, përderisa zonja flet vetëm për një vajzë që ka dhe ka në shtetin grek, nuk mund të ketë familje, nuk e dim se çfarë mund të ndodhë në jetën e saj, pse kjo 63 vjeçare ka përfunduar rrugëve. Unë ju bëj thirrje, kush e njeh është i lutur më një herë të lidhet me studion e emisionit Pajgjurmë me shpresën që ne të gjejmë familjen e saj. Gazion, sigurisht të falenderoj që ofrove këtë lloj ndihme, ne do ta vazhdojmë sepse kam mbritur një dëshmi. Kam mbritur një dëshmi për zonjën, në momentin që ne jemi të dy në transmetim live dhe po japim këto të dhëna për zonjën Farasete Dervishi, kam mbritur një dëshmi. Atëherë dikush nga gazetarët të ma komunikoj, lutem, apo e kam në linjë. Përshëndetje. Alo, përshëndetje. Alo. Përshëndetje, zonjë. Përshëndetje, unë jam nga Policani. Po? Edhe kam të mbritur në atje të stacionit Topit, edhe këtë gruan e kam parë atje mu të stacionit, në flisht e pusha kupto një gjurë dhe ishte në flisht e në regur. Jo, ne zonjën e dim ku është. Në flisht e në Albania kjo, sa me datë 24 në orë. Audio, lutem, regjia. Se se gjithë të me njëzit e kam parë atje. E qartë, zonjë, ne dim ku ndodhet zonja. Ne duam të dim ku ndodhet familje saj. Po mua aty të stacionit Topit isha, mua aty ku zbita porinja vetë, mua ishe dhe një burë... Zonjë, të lutem, e njini familje në kësaj zonje? Më dëgjoni, vetëm uleni zërin e televizorit. Të dëgjoj shumë, po unë e pas të gruan. Jo, ne dim se ku ndodhe zonja, sepse dëshmitarin që kam, më konkretisht zotit Gazion Goricin, ne kemi informacion ku ndodhe zonja, po ne nuk dim ku është familja e 63 vjeqares, pra kërkojmë familjen. Unë edhe unë, e këtëna policjani jam, edhe vajta të djali, ajo po më ashtu mua, unë që a kuptoj një gjunë, se unë janë... E qartë, zonja thjesht e ka parë, e kuptoj. Të falenderoj, zonjë, të falenderoj që u lidhe me emisioni Pajgjurmë. Unë i bëjthirje gjithë qytetarve që jetojnë në Dobrenjë dhe njojnë familjen Dervishi, janë të lutur të lidhen me emisioni Pajgjurmë, pasi ne këtë 63 vjeçare e dim ku ndodhet. Ajo ndodhet në zonën e Gjirokastrës momentalisht, edhe pse zonja na mori nga policani, nuk e di nëse ka lidhje me rastin që po trajtojmë në këto momente, por e rëndësishme është që ne të gjejmë familjen, familjen e kësaj 63 vjeçare. Mirë, Gazion, të falenderoj. Lutem. Dhe do mbetemi në kontakt me shpresën për t'ia gjetur sa më shpejt familjen. Inshallah. Ndërkohë, siç ju thash dhe pak më parë, si punë e Gazionit, ka plot qytetar që lidhen me redaksinë e emisionit Pajgjurmë, po mbrëmjen e djeshme, një qytetar na dërgon një tjetër foto të një djali të ri i cili ende të rrugëve këtu në kryeqytet, i cili ka shfaqur probleme të shëndetit mendor. Është një foto që është përndarë dhe në rrjetet sociale mbrëmjen e djeshme. Ky është një djalë nga Vlora, sot është në Kamps, ka 3 muaj që ka ardhur nga Italia, por nuk ka qenë në shtëpinë e tij në Vlorë. Kështu thuhet të paktën, duke se gjendja e tij është e keqe, ka humbur dhe ka vetëm një nan. Jeni duke parë foton e këtij djali, që nuk kemi shumë të dhëna, ai ka probleme të shëndetit mendor dhe nuk dihet se si quhet, nuk e tregon emrin e tij. Në bazë të fotos, ai nuk mund të jetë më shumë se 35 vjeç, ndërkohë nga ato pak informacione që ka thënë djali që përshkoni në foto dashur miq që është i humbur, është nga qyteti Vlorës, ka jetuar në shtetin italian, ka vetëm 3 muaj që është kthyer dhe ndodhet këtu në Kamz dhe flet për nënën e tij që ndodhet në qytetin e Vlorës. Ju bëj thirrje gjithë qytetarëve të Vlorës që janë duke parë në këtë moment e foton, nëse e njohin djali në fjalë,
të lidhen më njëherë me Emsoni Pajgjun, pasi ky djalë i ri, fatkeqësisht, që ka shfaqur probleme të shëndetit të tij mendor, nuk e dim se çfarë ka ndodhur në emigrim, fati shumë shqiptarve që përfundojnë edhe kështu. Ai është kthyer në atë vend, ndodhet këtu në Tiranë, por gjendja e tij është goxha e rënduar, flasim për shëndetin mendor. Janë qytetarë të ndryshëm të cilët e ndihmojnë me ushqime, duket dhe nga veshja se si ka përfunduar ky i ri, është nga Vlora. Të paktën këtë informacion kemi, është nga Vlora dhe tregon se nëna e tij jeton në qytetin e Vlorës. Kush ka informacion, kush e njeh, mos e hezitoj të lidhet më njëherë me studion ton për ta rikthyer sa më shpejt në familje, pasi është e tmerrshme që ky djalë i ri, por edhe zonja 63 vjeçë nga Gjirokastra që nuk din ku i kanë familje të ende në rrugëve në qytete të ndryshme dhe mos dihet asgjë pikërisht për familjet e tyre. Un kam besim te ju të dashur miq që na ndiqni çdo ditë dhe na ndihmoni me informacione dhe uroj dhe shpresoj që si djalin që po shkoni në foto, por edhe zonjën që shfaqen pak më parë, t'i gjejnë familjen dhe t'i rikthejmë. Do të vazhdojmë në këto momente me historinë e 81 vjeçarit nga Tirana, Xhavit Muça, dashur miq, i cili ka dalë nga shtëpia mëngjesin e 17 prillit dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tij. Vajza e tij Rudina Zaloshnja është lidhur me studion e Emsonit Pajgjurma, e ka mundur të zbuloj se një dy ditë më pas si babai kishte humbur që i bie data 19 prill, ai kishte përfunduar në qytetin e Lushnjës, ishte ndaluar nga policia, i akuzuar për një vjedhje, diçka të cilën vajza vet nuk e beson. Babai sa i 81 vjeçar nuk do ta merrte kurrë rrugën, thot ajo, nga Tirana drejt Lushnjës për të bërë një vjedhje në banes. Ajo dyshon se ai mund të jetë mashtruar, mund të jetë shfrytzuar nga persona të tjerë, por ky 81 vjeçar vazhdon të jetë ende i humbur. Ne do t'japim një material, një sketch që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio, qëndroni me ne. Nëse jini këta persona të humbur, mos hezitoni, lidhuni direkt me studion e Emsonit Pajgjurm. Kemi të bëjmë një person të humbur, gjinia, të lutem. Po, është bëhet fjalë për Xhavit Muça. Xhavit Muça, mosha e personit, ndërkohë që po, po më sjell të dhënat. Një rast urgjent mbërriti në redaksinë e emisionit Pajgjurm puntatën e 29 prillit, ku familjarët denoncuan humbjen e 81 vjeçarit Xhavit Muça. I moshuari ka humbur gjurmët nga Tirana që prej datës 17 prill të këtij viti. A i jeton të i vetëm në banes pasi bashkëshortja e ti ndroi jetë në vitin 2014. Rudina Zaloshnja, vajza e vetë me ti, bën apel për ndim, pasi është personi vetëm me cilin komunikon të gjithë një për mes telefonit. Me babain kam folur një ditë për para të shtunën, edhe po? Nuk kam folur më. Kam kontaktuar një asve minë në Tiranë të cilët u interesuan dhe babain nuk ishte në banes. Në momentin që babain nuk ishte në banes, manë po? Të policisë dhe arfikësës, atëherën e deklaruam të humbur dhe e denoncuam në polici. Policia po e kërkon intensivisht, por babai nuk kam asnjë informacion për babain. Babai ka pasur një kapele republike të bardhë, ka qenë i veshur me një këmishë të bardhë dhe një pullover me rombe, një xhaketë zezë dhe pantallona ngjyrë beige të hapura. Po, dhe ka pasur një maskë të zezë. Pas humbjes së të atit, e bia mësoi se atë ditë Xhavit ishte ndaluar nga policia në qytetin e Lushnjës, së bashku me një tjetër person, i identifikuar si Erlin Tuçi, me dyshimin e përfshirjes në një tentativë vjedhjeje. Të dy u mbajtën për 48 orë në komisariatin e Lushnjës dhe më datë 19 prill u lan të lirë. Babai ka qenë i shoqëruar me një të panjohur nga ana ime dhe familjes time, po, që quhet Erlin Tuçi. Ne nuk kemi asnjë të afërm në Lushnje, unë nuk jam në djemi të asnjë personi që babai mund të njohi. Babai ne kishte kapur policia sepse i kishte rënë derës të një familje. Besoj se babai, jam e bindur që babai nga skleroza i ka rënë derës, edhe zotria shtëpisë ka denoncuar dhe babai ne kanë mbajtur në komisariat 48 orë. Nga që babai s'ka pasur asnjë vepër penale, e kanë nxjerrë në gjykatë dhe gjykata e ka kuptuar ndoshta që ai është buante nga skleroza dhe një i moshuar e kanë nxjerrë me detyrim paraqitje dhe kanë nisur për në Tiranë. Policia e ka shoqëruar, e ka ndaluar, ka qenë 48 orë në komisariat, pastaj ka dalë përpara gjykatës, nuk kanë arritur dot as punonjës të policisë që ky i moshuar ka probleme me sklerozën, ka trokitur në një derë dhe mund ta mbash 48 orë një të moshuar kur s'ka bërë asgjë pse i ka rënë vetëm derës. Po. Do të thënë që të na sqarosh dhe situatën, çfarë ka thënë punojësi i policisë.
Do me thënë, a i zoti shpis ku bëba i ka rënderës, ka akutuar se kanë shkuar për tentativ vjedhje. Po së është abitshme, një person që vjedh nuk i bie derës. Nga i moment, ju nuk e një mësuar asgjë. Asgjë, asgjë, baba i im është si kur e ka përpirë dheu. Policia e kryeqytetit ka marrë në pyetje dhe shtetasin Erlind Tuçi, i cili vuan nga problemet të shëndetit mendor, por ai nuk ka dhënë asnjë informacion për 81 vjeçarin nga Tirana. Kjo është historia e 81 vjeçarit nga Tirana, dashumish Xhavit Muça, i cili u largua nga shtëpia mëngjesin e 17 prillit, ai mbriti në qytetin e Lushnjës, më pas është ndaluar nga policia e qytetit të Lushnjës, është mbajtur 48 orë në komisariat, pastaj është lënë i lirë. Është akuzuar fillimisht për një vjedhje së bashku me një tjetër djalë të ri me emrin Erlind Tuçi, i cili ka patur probleme shëndetit mendor, por ende nuk dihet e qartë situata se çfarë ka lidhur këtë 81 vjeçar pikërisht me Erlind Tuçi. Ndërkohë që un kam vajzën e tij Rudina Zaloshnja, e cila jeton në Kanada, ajo ka mbritur me urgjencë në Shqipëri për të kërkuar rreth fatit të babait të saj, ka shkuar në polici, tashmë ka bërë dhe denoncimit, po kërkohet edhe nga ana e policisë këtu në Tiranë, por edhe në qytetin e Lushnjës, aty ku janë gjurmët e fundit, por ende nuk dihet për fatin e 81 vjeçarit. E kam një lidhje telefonike Rudina Zaloshnjën dhe e përshëndes edhe një herë. Rudina, përshëndetje. Përshëndetje Odeta. Nuk e di nëse keni arritur nëpërmjet policisë apo njerëz të njohur këto ditë të merrni informacione për babain. Nuk kam marrë asnjë informacion. Policia e shtetit po kërkon intensivisht dhe unë falenderoj nga zemra që po bën këtë përpjekje për babain tim. Por nuk kam asnjë të dhënë. Ndërkohë unë besoj që policia e Tiranës është lidhur më njëherë me policinë e qytetit të Lushnjës, aty ku vet policia e Lushnjës, pra uniformat blu të këtij qyteti, kanë deklaruar se e kanë ndaluar babain tuaj, e kanë mbajtur 48 orë në komisariat, pastaj ai ka dalë përpara gjykatës dhe është lënë i lirë më pas. Është mësuar ndonjë detaj më shumë për ngjarjen e Lushnjës, pasi do fokusohemi në Lushnjë, aty është pika 0. Le ta nisim aty. Aty ka humbur babai juaj, nuk ka humbur nga Tirana. Po, babai im ka humbur në, domethënë, qyteti fundi i babai im është parë është Lushnja, edhe që në atë moment nuk kemi asnjë informacion. Se ndërkohë policia e Lushnjës, sipas informacioneve që ne kemi marr, ka marrë në pyetje, pasi është mësuar dhe humbja e babait tuaj, e kanë marrë sërish në pyetje Erlind Tuçin, personi që ka qenë i shoqëruar me babain tuaj dhe ai ka treguar që nuk kishte njohje me 81 vjeçarin, por ende është e paqartë situata si ata të dy janë ndaluar në të njëjtin vend dhe me akuzën për vjedhje. Nuk keni mundur dot të zbuloni asgjë nga policia? Jo, situata është e paqartë. Policia po mundohet, po bën sa mundën të sqarojë situatën, po ende nuk kemi informacion. Unë e kuptoj, por kjo situatë mund të sqarohet fare mirë nga policia e qytetit të Lushnjës, e cila ka një proces verbal për ndalimin dhe shoqërimin në komisariat të babait tuaj. Gjithsesi e kuptoj, ndonjëherë bëhet e vështirë për qytetarët për të marrë përgjigje nga uniformat blu. Por jemi munduar ne në rrugë jo zyrtare të zbulojmë diçka se çfarë ka ndodhur me babain tuaj. Unë dua të bëj vetëm një pyetje. Babai juaj është lënë nga gjykata me detyrim paraqitje apo është lënë i lirë? Çfarë ke mësuar ti? Un kam mësuar nga gazetat që janë dhënë dhe nga artikujt në online që babai është babai duhet paraqitet me detyrim në Lushnjë. Po, me detyrim paraqitje. Po. Sepse ne kemi mësuar të kundërën që babai juaj është lënë i lirë më pas. Unë nuk e di se si nuk ka mundur dot të arrijë policia e qytetit të Lushnjës për të kuptuar që babai juaj kishte probleme, ai vuante nga skleroza. Ne nuk e dim se si është gjendja juaj, por kemi mësuar që ka qenë vet policia më pas që e ka shoqëruar babain tuaj deri te furgonat në qytetin e Lushnjës për të marrë furgonin e Tiranës. Babai juaj ka refuzuar që t'i hipi në atë makinë, nuk e dim. Policia më pas normalisht duhet të larguar dhe mund ta ketë lënë aty në atë terminal të qytetit të Lushnjës dhe nuk e dim drejtimin e babai tuaj e 81 vjeçarit Xhavit Muça. Babai im nuk ishte 100% i sklerizuar. Babai, më thënë, kishte momente që ishte shumë i qartë, por sigurisht kishte momente që ishte konfuz. E kuptoj. Që policia e Lushnjës nuk e ka kuptuar fatkeqësisht, sepse ai kishte dhënë informacion të saktë, kush isha unë, isha e martuar me fëmijë etj. Dhe ku e mbante mendshtin. Kështu që në atë pikë nuk mund të fajsoj policinë e Lushnjës, sa ato e kanë kuptuar që babai ka qenë
E qartë, e qartë. Jo, jo, e qartë. Unë më vjen mirë që gjyqtar që janë në bashkëpunim me policinë, këtë gjë kërkoj dhe unë sa herë në studion e emisionit pa gjurmë, sidomos me bashkëpunimin me uniformat blu me polici, pasi në këtë studio shpesh flitet për njerëz të humbur. Por në momentin që policia ka arritur ta kuptoj vështirësinë e babait tuaj, babai juaj në ato momente që ka qenë në komisariat, fal Zotit, e ka pasur kujtesën mirë dhe ka dhënë emrin tuaj. Ndërkohë, momentin që ata e kanë përcjell, juve askush ju ka marrë në telefon, ju kanë telefonuar dy ditë më pas nëpërmjet Messengerit. Jo, unë më shumë e kam marrë vesh këtë historinë duke kërkuar në internet. Edhe sa po e mora vesh që kështë dalë dhe në media në internet, atëherë unë nisa urgjensisë dhe në shtëpi nuk ishte. Është të mërshme që vajzat të mësoj humbjen e babajt në përmjet websajteve të ndryshme këtu në Tiranë, në Shqipëri, ndërkohë që kam kolegen time, pop. Kam një informacion fakt nga një zonjë e cila pretendon se një person të ngjashëm me të moshuar në tij 81 vjeçar e ka parë në Çerm, në Çerm të Lushnjës. Po. Po. E kam zonjën? Jo, nuk donte të ishte publike. Po. Atëherë Rudina mbrin informacion i parë, një zonjë e cila bazohet nga fotot që ne po shfaqim në këtë momente që e ka parë në Çerm të Lushnjës. Në Çerm të Lushnjës. Në Çerm të Lushnjës. Nuk e di Elda nëse kemi informacion çfarë dite, çfarë date, 19 prill është lënë i lirë nga policia, sipas informacioneve që kemi në qytetin e Lushnjës, zonja kur e ka parë? Nëse e ka një... parë në datë 2 maj. 2 maj. Po. E ka parë tani. Para dite. E qartë, vetëm të lutem, pas kuintave më që zonja s'do të bëhet publike, në çfarë kushte se ka parë për të kuptuar edhe gjendjen e tij. Si ka qenë gjendja e tij, sepse nuk e dim, prej datës 19 prill deri më sot se çfarë mund të ketë ndodhur me fatin e të moshuarit dhe se si mund të jetë gjendja e tij, shëndeti i tij mendor dhe fizik. Të mendosh një 31 vjeçar pa mjekime, të ende të rrugëve dhe nuk mos dihet asgjë për fatin e tij. Rudina, unë uroj që të jetë babai juaj. Ky që sapo ka dhënë zonja informacionin e parë. Po, si mund ta vërtetojmë? Ne nëpërmjet korrespondentit tonë, në këtë moment kryeredaktoria e emisionit Ela Lami është duke folur me zonjën në fjalë për t'i marrë të gjitha informacionet. Ne kemi shumë korrespondent, fatmirësisht Report TV në çdo qytet ka gazetarin e vet. Menjëherë do të çojmë gazetarin ton në qytetin e Lushnjës, Jul Kasapi në Çerm për të bërë këtë verifikim, për të pyetur edhe banorët me foton e babait tuaj, ndoshta banorët të tjerë mund ta kenë parë, ndoshta mund ta lokalizojnë, t'i gjejnë vendodhjen dhe uroj t'i jetë babai juaj. Unë uroj të kthehet që ditën e sotme në shtëpi. Ju falenderoj nga zemra për gjithë ndihmën që më keni dhënë. Ndërkohë e dashur Rudina, dua edhe një herë t'jap të dhonat, regjia të na japi full fotot e 81 vjeçarit. Të dashur miq, u bëj thirrje, kam nevojë për ndihmën tuaj, jemi në kërkim të 81 vjeçarit Xhavit Muça, vendlindja Tirana, ai është larguar nga Tirana mëngjesin e 17 prillit, por gjurmët e fundit janë në qytetin e Lushnjës. Në datën 19 prill ai është parë për herë të fundit në qytetin e Lushnjës, një informacion i konfirmuar edhe nga policia e qytetit. Ndërkohë nuk dihet se çfarë ka mund të ketë ndodhur me fatin e 81 vjeçarit pas datës 19 prill. Ka kaluar disa ditë. Nuk dihet asnjë lloj adrese, informacioni i parë që sapo mbriti në këto momente është një zonjë e cila deklaron, bazohet gjithë në foton dhe në histori që po dëgjon se e ka parë në Çerm të Lushnjës. U bëi thirrje gjithë banorëve të qytetit të Lushnjës në këto momente, nëse e kanë parë 81 vjeçarin që po shkojnë në këto momente në ekran, mos hezitoni, lidhuni direkt me emisionin pa gjurmë. Kontaktet tona i keni poshtë ekranit tuaj, janë dy numra, një numër celular dhe një numër fiks, por menjëherë mund na shkruani edhe në faqen tonë të Facebookut pa gjurmë Report TV. E dashur Rudina, unë e kuptoj që ti duhet të qëndrosh edhe ditë të tjera në Shqipëri për të arritur sa më shpejt në gjurmët e babait tuaj, ne do mbetemi bashkë në kontakt. Dhe informacioni që mbërriti do verifikohet nga ana jonë nëpërmjet redaksisë së Report TV. Dhe ta uroj që të ta gjesh babain. Faleminderit shumë. Falenderoj Rudina. Me padurim përgjigje. Faleminderit shumë. Dhe ndërkohë të dashumish në këtë momente do të vazhdojmë historinë e dy adoleshentëve nga qyteti Elbasanit, të cilët janë larguar në datën 30 prill dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e dy të rinjve. Me mua në studio do të jenë prindrit e Samuel Duros, 15 vjeçarit. Jeni duke parë foton e Samuel Duros. Ftoi prindrit zotin Gazmen Duro, babain dhe Burbuqe Duron, dy prindrit e 15 vjeçarit që është larguar ditën e shtunë, ka qenë data 30 prill. Po, mund të urdhroni, mund të uleni. Zoti Gazment, po, mund të ule Zoti Gazment, zonja Burbuqe, mund të uleni. Ja, mund të uleni.
Ndërkohë prej datës 30 prill nuk keni asnjë lloj informacioni për djalin. E dashur Burbuqe. Unë e kuptoj. Ndërkohë që dhe policia e Elbasanit ka dalë tashmë në teren për të bërë kërkime, kemi pasur dhe ne kontakte në përmjet korrespondentit tonë Ronaldo Gjosha, por sa të marrësh veten Burbuqe, sepse e kuptoj që e ke djalë. Nuk arin do të shikosh foton. Regjia, e lutem miqeni pak foton nga walli. Jo, lënë, mos e hiq. Ndoshta nuk e vendosim në wall që të jetë përballë Burbuqes, por në ekran jemi detyruar ta nxjerrim. Ta nxjerrim në ekran për gjithë teleshikuesit që kush e ka parë Samuel Duron 15 vjeçarin të lidhen më njëherë me studion e emisionit Pa Gjurmë. Sa të merrni veten, më lejoni të jap dhe unë reklama dhe rikthehemi me shpresën që do kemi telefonata. Reklama dhe rikthehemi bashkë në pjesën e dytë. Jemi rikthyer në pjesën e dytë të dashumish, do të flasim për dy të rinj nga qyteti Elbasanit, dy adoleshentë, të cilët kanë lënë mësimin pikërisht datën 30 prill, ka qenë shtunë, pasi kjo shtunë zhvilluan në Shqipëri ditë mësimi, janë larguar dhe nuk dihet se çfarë ka ndodhur me fatin e tyre, të dy janë 15 vjeç, unë në studio kam pritit e Samuel Duros. Por fillimisht ne do ndjekim një material, një kronikë që kemi përgatitur dhe rikthehemi në studio, qëndroni me ne, nëse keni parë këta të rinj të mitur, mos hezitoni, lidhuni direkt me studion e emisionit Pa Gjurmë. Po ndjekim kronikën. Dy adoleshent nga qyteti Elbasanit rezultojnë të zhdukur për familjarët që prej datës 30 prill të këtij viti bëhet fjalë për Samuel Duron, 15 vjeçari i cili është larguar nga shkolla 8 vjeçare në lagjen Zaranika në Elbasan, ku jetonte bashkë me familjen e tij. Ai është larguar nga shkolla së bashku me të dashurën e tij 13 vjeçe, e cila gjithashtu rezulton e zhdukur për familjarët e saj. Me vete Samuel ka patur dhe një aparat celular, i cili edhe pas shumë tentativave të familjarëve për ta telefonuar, rezulton i fikur. Familjarët e Samuelit të shqetësuar kanë denoncuar humbjen e djalit në policinë e Elbasanit, të cilët kanë marrë dëshminë e shokëve të 15 vjeçarit, por këta të fundit nuk janë në dieni të një vendodhje të mundshme të tij. Familja e Samuel Duros kanë bërë denoncim edhe në redaksinë e emisionit Pa Gjurmë, me shpresën për të arritur sa më parë në gjurmët e tij. Mirë, kjo është historia e 15 vjeçarit Samuel Duro, jam me prindit Gazmetin dhe zonjën Burbuqe. Atëherë përshëndrohemi te data 30 prill. Atë ditë që djali u larguan nga shtëpia dhe deri më sot nuk është kthyer. Çfarë ndodhur zonja Burbuqe në datën 30 prill? Besoj ke qenë në shtëpi momentin që ai ka dalë. Jo, është nisë për shkollë. Po? Mjes, po, Gazment. Ka dalë për shkollë. Djalit në çfarë klase? Në 8-ën, klasë 8. Në klasën 8, konkretisht çfarë shkolle shkonte? Urgjilo, në Elbasan. Në Elbasan, po. E dishim se ishte shkollë si familje dimgjanave. Ne dolëm me nusën. Kur vimë në ora 10-11, shumë ka qenë se më men zakt forum. Pam familjarët e vajzës sa ti ke derë, na thon kështu kështu që Samueli ka marrë. A i vini informuar nga prindrit e vajzës? Prindrit e nuk dini ta zgjë. Po, e kuptoj, po? Jemi çudit në atë moment. Po e patë të tha në nëzirë, jo, thashmë, se majmë në fine botës. Dole me kërkum, për staj në prullisht e Elbasanit, a ne këte, vjetëm informacion që i bari e kështë pa, ati që një vogël, po, tha, kanë qenë dy vjetë, tha, dy vjetë. Edhe janë një të lartë, për në lishtë të lartë. Që ajo rrugë ku të qonë, se nuk e kam idenë? Ajo rrugë lartë të lishtë të vazhdojnë shumë i gjatë, po arritje një që ishte në... Të qonë në ndë një fshatë, në dalit e Elbasanit, të lidhë në ndë një qytet, dhe më thënë... Po, në fshatë atë... Të lidhë në fshatrat e Elbasanit. Po, me ato fshatë që që shumë një rrova i në lartë dhe që fshatë ishte i, po... Por, jo, që ta kuptojmë, nga ana e Librazhdit apo e Tiranës? Jo, e kap zonat këte që hypen për Tiranë. Për në Tiranë, që kanë ndjekur rrugën në këmbë. Ky është informacioni që... Po, ka qenë në letën ka shku një fshat tjetër... Gërëbarë. Jo, Gërëbarë, të fshat më në lartë, e rrove të fshatës, së spara i dje shumë, së... Aty e kanë pa prapë Samuelin, kam qenë në vetë atje, Puna të fshat, e kanë parë sërisht. Po, në Gërore ka qenë, ke Gërore, ka pa dhe roje, në njoftoj, po, tha, kanë kalu dytë vegjër këtë, tha. Që i bëjt jalë punë në datën 30 prill.
po ditën që kanë dalë nga shtëpia, 30 prill. Jo ditë, jo, para 2 ditësh më. 2-3 ditësh ky mohabet që kërkon. Para 2 ditëve. Po. I kanë parë, pra kanë parë Samuelin të shoqëruar me vajzën në fjalë. Vajzën, po. E cila dha ka të njëjtën mosh me Samuelin. Bash, po, nuk e di moshën e vajzës, po sipas dhënave po i sa janë të dy. Janë bashkëmoshatar. 14 vjeç, po. Ju nuk kishi dieni që djali juaj kishte nisur një lidhje, një raport jo, me vajzën në fjalë? Jo, jo, asnjë lloj kontakti. Ka pas telefon, gjithmonë se fliste me shokët, me susën, me këto gjana, nuk në ka thanë që babi unë kam të dashur, se me aja është të vogël. E kuptoj, unë kam matë mathë djale në s'po thotë du vajtë, në thotë aji... E kuptoj, ju e keni mësuar pikrisht nga prindrit e vajzës. Po, në ato, se s'kemi pas dhe një farë, asë nuk e një pëshim farë, se këto nuk janë lagje tonë. Vajza jeton në i tjetër lagje? Në parku Rinia, në stadiumi, A, nuk janë në të njëjtën shkollë, fëmijët, nuk janë në të njëjtën klasë, janë shkolla të ndryshme. Ne jemi në Dogana e Elbasanit. Po deta. Se ato janë mame. Ndërkohë që kemi kolegen, dëgjuam një zësh, kolegja Elda Lamja, që nuk e di, po, do lidhemi me Ronaldo, me kolegun e Elbasan? Jo, për momentin kam një pyetje nga një telefonues, e kam në linjë tan në këto momente dhe më thot, a kanë njerëz në Delvin? Në Delvin? Jo, nuk kanë njerëz në Delvin. Sepse pretendon që është parë ditën e sotme. Ditën e sotme në Zotrin, në Delvin, po. Në Delvin. Po. Nuk e di nëse do telefonuesi ta kemi në një lidhje telefonike për të pyetur më shumë për detaje, nëse kemi të bëjmë me Samuel Duron. Po, ja do ta kemi për pak, po. 15 vjeçari nga Elbasani, i cili është larguar të dashumishtë datën 30 prill, së bashku me një vajzë tjetër, e cila edhe ajo është rreth moshës 15 vjeç, janë larguar të dy, policia e Elbasanit ka nisur tashmë kërkime në teren, janë dy familje që nuk dinë asnjë lloj informacioni, nuk kanë asnjë lloj adrese për dy fëmijët e tyre të mitur. Ndërkohë momentin që është larguar Samueli, e dashur Burbuqe, çfarë kishte veshur? Që të më përshkruash pak rrobat, nëse të kujtohen. Kishte vesh një palë xhinsa, edhe një treket xhezmi shërit këmbësh. Po. Edhe një jelek. Kapela ishte e zezë, këte ishte me cirka. Pra, këtu kanë qenë rrobat e djalit, momentin që ai ka dalë nga shtëpia, ka qenë ditë e shtunë, që është nisur për shkollë të dashumish, ndërkohë keni mësuar, keni marrë informacion që kanë bërritur atë ditë në shkollë djali, ka bërë orët e mësimit. Jo, s'kishte ikur atë ditë. Nuk ka ikur fare. Ka marrë biçikletën edhe kishte ikur. Sepse, mësova nga kolegët e mi në qytetin e Elbasanit, gazetarët e Report TV, që djali ka shitur edhe bicikletën. Oh. Në thonë, më tregoni një jepni informacione, si zbulu aty që djali ka shitur bicikletën, ka shitur telefonin e ti, A shumë mendoj unë se nuk e kam gjetë bicikletën, e kam kërku gjitha ne, nuk e kam pas me i vend. Ka pyt në për telefon, ke këto që shesë telefona? Nuk e di, a da ke thuf, a ka shit, nuk e di, kanë bërë një fanë lehë. A ju kjesh dyshoni? Po, dyshoni. Dyshoj, jo se... Në momenti që djali ka dalë nga shtëpia, ka marrë me vete bicikletën, edhe telefonin e ti. Numri ti sot rezulton i fikur? I fikur. Po, që a dite. Që a prej datës pikërisht 30 prill. Po, dhe sa shapë më telefonin. Nuk është shapur më telefonin. Djali ka besoj që si një djali ri, një 15 vjeçar, mund këtë pasur adres një llogari në rrjetin social Facebook, Instagram, jeni munduar në përmjet djali tjetër të kontroloni faqet online? A i edhe nuk këtë pas, po në vës... A nuk keni informacion? O deta e ke zotrin? E kemi zotrin. E përshëndesim, sepse na çua në Delvin informacioni që sa po na erdi. Përshëndetje, zotri. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Po, regjia audio në studio, mos të arroj sepse nuk dëgjoj. Po, tani të dëgjoj. Përshëndetje. Vetëm të lutem do ta ulësh zërin e televizorit dhe do më dëgjosh vetëm nëpërmjet telefonit, që të mos humbasim minuta televizive. Të lutem, më dëgjoj nëpërmjet telefonit. Kemi qytetari nga Delvina. Po, atëherë më tregoni, keni parë pikërisht Samuel Duron, 15 vjeçarin që kërkohet në qytetin e Delvinës? Unë nuk i di, po i kam parë një çift, domethënë një vajzë dhe një djalë. Po. Me një kapele ai djali, me një bluzë bardhë. Ajo femra që pak si e zbardhur në fityra, me flukë të gjata mbi shpatulla, një çift njerëz si fëmijë po thuaj se dugeshin. Sa i vogël është. Nuk e di si në ata dhe e kanë qenë këtu tek një nuse nga Elbasani. Tek një nuse nga Elbasani. Atëherë edhe një herë të lutem, çfarë dite i keni parë në Delvin një djalë të ngjashëm me Samueli që ishte i shoqëruar me një vajzë? Çfarë dite? Zotri, më dëgjon?
ra kjo lidhje telefonike, ju lutem edhe njëherë të lidhemi me zotrin për ta marrë më të sakt informacionin. Ndoshta mund të kenë përfunduar në Delvin, nuk e dim. Ma merr mendja kur. Jo. Nuk e ta merr mendja që mund të kenë shkuar në Delvin. Jo, ai mund të jetë në Tiranë, këtu më na përmend sa ne s'di ai këtë shkoj. E qartë. Mos të vënë të policisë që kanë pa, e kanë studiu që kanë ardhur këtu. Nëpërmjet kamerave të sigurisë, policia, nëpërmjet kamerave të bizneseve në qytetin e Elbasanit, rrugën që dyshohet që ka përshkruar, ka mundur do të bëjnë në një verifikim, në është identifikuar, djali juaj me vajzë në fjalë, për rrugën që ka përshkruar? Jo, nuk kam bërë, asë i gjasë, në kam të thonë gjë. Jo, jo, asë i e qartë. Djali për parë se të largoje, dashur, Burbuqe, ndoshta marrëdhënia, djali me nënën është më e lidhur, kishte shfaqur në një shqetësim, në një problem, para datës 30 prill, pra para të shtunës që ai u largua? Asë një gjës. Të kishte të reguar ditë shka? Po me shokot e djalit jeni lidhur? Po, kemi folur. Keni pyetur, se ndoshta në njëri për tyre mund të ketë ditëm në një informacion. Informacioni shumë, to e kanë pas shok, thjesht nuk kanë ditë gjasë, se ka bërë Samueli. Ata janë që ditë kërë e kanë marrë vesh të lotë. Që Samueli është larguar. Ashtë larguar, kuptonë, edhe ato janë bërë më rakës. Po familjarët e vajzës, a e kanë ditur që vajzë atyre ka pasur një marrëdhënie me djalin tuaj? Nuk e di fare, s'jam informacion, fare për këtë punë. Sepse dy të rinj që kanë pasur një marrëdhënie, kështu dyshohet, janë larguar dhe ti e përshtypin që prindit nuk e qenë penges, si të rinj nuk e kanë menduar gjatë. Ne djali jo, fare, asi gjatë s'kishtë. Nuk keni ditur asgjë. A i vetë se si janë lidh me atë, asë unë se kuptoj. Nuk e di. Rritë vetëm i mbyllur, rritë, në telefon. Rritë vetëm në telefon. Mbyllur. Gjithë të cilën ti e kishe kuptuar kohët e fundit, që ai nuk fliste shumë. Nuk fliste fare. Nuk fliste. Rritë në telefon. E pyse unë nga herë, që banë, që ke ke telefonin, që kam gja babi, të shë plasë me shokë të shkollës. Ma ma shtronë të ndoshtë. E kuptoj, si ka të reguar. Po e dilë që në film është kishte. Por, ndërkohë, në përmjet shokve dhe shokjeve të klasës, keni mundur do të zbuloni që sa ko kishte tjeli juaj që shëgjëroj me vajzën e cila dhe sot figuron e umbur. Shkolla Samuelit këtu nuk ka ditë gjatë. Nuk ka ditë ura zjo. Jo, jo, asë filloj gjatë. Samueli i ka ba në në parkurinia këto gjanë. Kur ka shkuar? Dhe e frekuenton të shpesha të zonë të parkurinia? Ta një kote funit filloj të shkonte. Biles bicikleta i javë dy këshu që e ka blese. I këten kam, a ne, gjohë se lutë e futbol me shokët. Sepse ne kemi mësuar të paktën nga informacionet që kemi marë edhe nga kolegu jonë që vajza, që është larguar me djalin tuaj dhe ajo rezulton e humbur që prej datës 30 prill, edhe ajo ditën e shtunë ka qenë në shkollë. Nuk e di se sa orë mësimi ka bërë, më pas ka dalë mbrapa shkollës dhe ka kërkuar ndihmën e shoqeve të saj që t'i hedhin çantën nga dritarja. Kanë qenë shoqe që i kanë hedhur çantën, vajza ka marrë çantën dhe është larguar më pas me Samuelin dhe drejtimi është i paditur. Por ju gjithçka e keni mësuar humbjen e djalit tuaj pikërisht nga prindrit e vajzës. Ata kanë ardhur në derën e shtëpisë dhe ju kanë komunikuar këtë lajm. Ka qenë e motra kësaj gocës që ka ikur me Samuelin. Odeta. Ajo ka ardhur. Ndërkohë që kam sërish kolegen time, po Elda. Se më duhet përcjellë informacione, më falni, ndjesh. Është shumë e rëndësishme, informacioni është shumë e rëndësishëm. Pasi është një tjetër zonjë e cila pretendon se i ka parë të dy të rinjt adoleshentët në sot në Delvin. Në Delvin sërish informacioni i dytë. Informacioni i dytë, po. Po ndiqemi në këtë momente në Delvin, sepse është një tjetër qytetare që na merë, po nga Delvina dhe pretendon se i ka parë dy adoleshentët nga Elbasani, pra Samuelin së bashku me shoqen e ti që janë larguar në datën 30 prill, ditën e shtunë dhe drejtimi është i paditur, dyshoj se janë pikërisht në Delvin. E kemi qytetare në lidhje telefonike dhe e përshëndes. Përshëndetje! Ndërkohë që bëhet gati kjo lidhje telefonike me Delvinës, telefonata e dytë që na vjen nga qyteti i Delvinës, unuroj dhe shpresoj që të bëhet fjalë për dy adoleshentët e qytetit e Elbasanit, ti e në ata, të bëhet identifikimi dhe t'i kthejmë sa më shpejt pranë familjeve të tyre. Janë dy familje tashmë që janë në Merak, që s'kan asnjë informacion për fëmijët e tyre. Regjia të na ndihmoi me fotot e Samuelit. Ndërkohë të dashumi që Samuel Duro quhet personi që shkoni në foto, së bashku me vajzën e cila dhe ajo është 15 vjeç sa Samueli, të dy janë nga qyteti i Elbasanit, kanë humbur
në të njëjtën ditë janë larguar të dy të rinjt, pikërisht në 30 prill, e keni te titra 29, është gabim, janë larguar në 30 prill, ju lutem, të kujdesshëm edhe në titra. Në 30 prill janë larguar të rinjt nga qyteti Elbasanit dhe drejtimi është i paditur. Nuk dihet vendodhja e tyre, por dyshohet se mund të kenë përfunduar në qytetin e Delvinës. Kam qytetarën në lidhje telefonike dhe e përshëndes. Përshëndetje. Vetëm ul zërin e televizorit, ju lutem. Më dëgjoni nëpërmjet telefonit. Po. Zonj, po, më tregoni, keni parë dy të rinjtë në qytetin e Delvinës? Po. Kur i keni parë? Them se janë nga dy fëmijë të vegjël, ai mban dhe një xhuk me kështu me Nike. Jelek. Jelek. Jelek Nike. Po mban dhe një pantyze, po janë shumë të vegjël dhe jetojnë këtu. Është një çift nga Elbasani këtu që jetojnë dhe kanë ardhur vetë. Një çift nga Elbasani që janë të rritur. Kanë 2-3 ditë, kanë 2-3 ditë që i kemi parë këtu që vinë këtu te pallati. E qartë. Ndërkohë, edhe një herë foton e Samuelit regjia. Megjithëse i ke parë këta të rinj, këta adoleshent, të vegjël në moshë, i ke hasur këto 2-3 ditët e fundit. Foton jo të mbuluar të Samuelit, ju lutem regjia, foton që ne kemi, sepse nuk mund ta kërkojmë dot Samuelin me një imazh të mbuluar. Je duke e parë, zonjë, të lutem, shikojmë me vëmendje. Po, Deta. Po. Po, Deta, unë ishni titra të duke qartë fotoja, ju lutem. Ishni titra të duke qartë fotoja e djalit. Zonjë, shikojmë me vëmendje, të lutem, shikojmë me vëmendje foton. Po, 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 flokët nuk i kanë që këshu si të hedra lartë, ja. Pra kanë gjashmëri? Do të flasim pas emisionit se unë e kam këtu gjitone dhe kur të vim pas taj se nuk janë këtu. Dhe do të marrë në telefon për të ri. E qarë, do të apresim njërë telefonatën tuaj, ndërkohë nga fotoja që ti përshikon pikërisht të Samuel Duros pretendon dhe dyshon se i ke parë në Delvin. Kur të më vitë qipti se jeton këtu të palati im, se ashtë e një kushërit tjetër në tanë, kur të vitë të marru në telefon. Por të lutem, nëse ke afra të banes, mund të shkosh në këto momente të trokasësh, ndoshta... Nuk është këtu, se rritë punata është tutje. E qartë. është tutje të një lagjeron dhe, rritë lagjeron dhe tutje. E qartë. Në darkët vidhe e flenë gjumë këtu. Nuk e dim nëse kemi të bëjmë pikërisht me Samuel Duron dhe vajzën nga Elbasani, dy të miturit që janë larguar në datën 30 prill, unë të falenderoj, zonjë, të falenderoj, por ndërkohë na çuan në jug të Shqipërisë, ju nuk e besoni që mund të jetë... Kur, jo, në jo. Unë do lidhem këtë momente me kolegun tim Ronaldo Gjosha, është gëstarion në qytetin e Elbasanit, i cili dhe ai ka bërë kërkime, dhe në fakt ai si pas informacioneve që ka arritur të zbuloj bëjt fjalë për Tiranën. Së kur të rinjt janë parë këtu në Tiranë. O, janë parë këtu. Janë parë këtu në Tiranë, nuk e di në çfarë zone, por do kemë pikërisht Ronaldo Gjoshën, kolegun tonë, në një lidhje nga qyteti Elbasanit për të na dhënë më shumë detaje dhe informacione për dy adoleshentët e larguar nga shtëpia në datën 30 prill, për para disa ditve dhe nuk dihet çfarë ka ndodhur me fatin e tyre. Ronaldo, të përshëndes. Po, dhe të përshëndes dhe unë. Atëre prej mëngjezit të sotëm, ju keni nisur kërkimet intensive për dy adoleshentët të cilët janë larguar nga qyteti Elbasanit, bëjt fjalë për Samuel Duron dhe një vajzë tjetër 15 vjeçare, që dyshohet se dy të rinjt janë dashuruar me njëri tjetrin dhe më pas janë larguar dhe drejtimi është i paditur. Nuk e di se çfarë ke mundur të zbulosh. Në fakt, Odeta, që për mëngjezit të sotëm, si që thevë dhe ti, nësa po kemi marrë dhe informacionet për le themi humbjen e këtyre dy të rinjve, unë me njëherë kam një shërkimet nga ana, duke shkuar nga ana policisë, por dhe burimeve të mia që unë kam në policinë e Elbasanit, ku ne i kemi dërguar hap pas hap të gjitha informacionet në lidhje me këtë ngjarje të ndodhur në qytetin e Elbasanit. Në fakt, informacionet që mua më kanë ardhur janë se të dy të rinjt janë nisur në drejtim të fshatit pikë turistike të Funarit, apo më saktësisht në fshatin Letan, dhe më pas kam përshkuar në këmbë për në drejtim të fshatit të Funarit, është një pikë turistike, ku atje kanë konsumuar kafe në një lokal, dhe më pas ato banorët të zonës i kanë pyetur se që ne ju këte, jeni shumë të vegjël. Dhe ato i kanë thënë se kemi qenë ekskursion me shkollën, me shokët tanë, por kemi humbur, nuk i dim ku jam, ndërkohë që kanë dashur të shkojnë në Tiranë. Në pas të dy të rinjt kanë zgjedhur të shkojnë në rrugë toksore në drejtim të Tiranës, duke përshkuar në fshatin Korr
dhe më pas duke përfunduar në fshatin e Tiranës i cili është edhe fshati është edhe fshati i cili kanë përfunduar dhe fëmijët kanë qenë fshati Klojk e Tiranës ku dhe fëmijët kanë marrë autobusin dhe më pas janë drejtuar tek opera në sheshin Skënderbej të Tiranës. Dhe më pas nga këtu kanë humbur çdo lloj kontakti. Këtu janë parë fëmijët për herë të fundit, siç kam dhënë informacionet e mia nga ana e bluve të policisë së Elbasanit, ku dhe ato kanë nisur kërkimet tempësishme lidhje me këto humbje të dy fëmijëve. Ronaldo, vetëm të lutem, sipas policisë së qytetit Elbasanit, por edhe kërkimet që ju keni bërë, keni mësuar se dy adoleshentët e qytetit Elbasanit kanë përfunduar në Tiranë. Ata janë larguar mëngjesin e 30 prillit. Çfarë dite kanë mbritur në Tiranë? Sepse kanë përshkruar goxha rrugë nëpër fshatra të ndryshme të Elbasanit, të Tiranës, por në datën 30 prill kanë mbritur në Tiranë apo ditë më pas? Në fakt, Odeta ka qenë dita shtun ku fëmijët dy të humburit kanë përshkuar në këmbë Ullisha, si që një ndryshe e qytetit Elbasanit, e cila Ullisha është pothuajse e ngjitur me fshatra turistik të funarit, siç është Letani, por Korr, fshati Korr, dhe më pas ato kanë zgjedhur rrugë toksore për të përfunduar në fshatin e Tiranës dhe më pas ato të marrin autobusin. Kanë qenë banor të zonës të cilët kanë pikasur dy fëmijët dhe më pas ato i kanë pyetur sepse ju të vetmet jeni shumë të vegjël dhe ko ato kanë thënë se kemi qenë ekskursion me shkollën, por na kanë humbur shokët tanë të klasës dhe na drejtonin të shkojmë në drejtim të Tiranës. Por në fakt Odeta duhet të theksoj edhe një detaj tjetër nga ana e burimeve të mia, ka qenë se Samueli ka shitur dhe bicikletën e tij, por edhe aparatin telefonik. A i ka shitur edhe bicikletën dhe aparatin e tij celular. Po, ka shitur dhe nuk ka asnjë lloj, le të themi, kontakti me vete, numër telefoni, por edhe bicikletën e cila ai ka pasur e ka shitur. Ndërkohë që mua informacionet e mia më dërgojnë se deri në sheshin Skënderbej, pra tek opera në kryeqytet, aty janë dhe kontaktet e fundit apo le të themi ku janë pikasur dhe dy fëmijët dhe më pas kanë humbur në jetim të paditur. Pra, gjurmët e fundit dyshore se janë këtu në Tiranë, pikërisht në qendër të Tiranës. Ronaldo, unë të falenderoj që të pata në këtë lidhje, për gjithë informacionet që na dhe pikërisht për dy të miturit nga qyteti Elbasani dhe pikërisht u zbulua rruga që ata kanë përshkruar. Të falenderoj, Ronaldo. Faleminderit juve. Ndërkohë e dëgjuam gazetarin tonë Ronaldo, i cili na dha këto informacione, informacione që djali ka shitur dhe bicikletën dhe aparatin e celularit, që dëshoj se ato para mund të kenë përdorur për ushqim. Kështu dëshoj unë të paktën. Përqëndrohemi në Tiranë, përqëndrohemi në Tiranë sepse dëshoj se ata mund të jenë ende në kryeqytet. Ka pakë tregu këtë lart në Tiranë, nuk tregu elektrik. Jo, ke tregu mafte që me dresea. Me dresea, i kam parë te tregu i me dreses. Ndërkohë që edhe njëherë i kemi fotot e dy të rinjve, ndërkohë foton e Samuelit e kemi të pastër, që duke qartë imazh i tij, është vetëm 15 vjeç dashumiq, Samuel Duro, është larguar nga banesa e tij që jeton në qytetin Elbasani së bashku me shoqen e tij, e cila dhaj është 15 vjeç, janë larguar dy të miturit në datën 30 prill, ka qenë ditë shtunë, ditë shkolle në Shqipëri, janë nisur në shkollë, nuk e kanë bërë orët e mësimit, janë larguar, drejtimi është i paditur dhe dyshohet se dy të miturit nga qyteti Elbasanit kanë përfunduar në kryeqytet, sipas informacioneve që na dha kolegu Ronaldo Gjosha, por dyshohet se ndodhen në zonën e medreses sipas babait. Do ndjekim reklama, do rikthehemi bashkë në pjesën e fundit. Ju bëj thirrje dashumish, nëse i keni parë këta të rinj, këta të mitur, mos hezitoni, lidhuni direkt me emisionin Pa Gjurmë. Nëse nuk e bëni me emisionin Pa Gjurmë, bëjeni direkt me policinë e Tiranës, por edhe të Elbasanit, sepasi është mbytur në këmbë policia e Elbasanit për kërkimin e dy të miturve. Vetëm pas pak bashkë sërish. Jemi rikthyer në pjesën e fundit, dashur miq, vetëm pak minuta televizive kemi në dispozicion, po flasim për dy të rinj, dy adoleshencë nga qyteti Elbasani që janë larguar nga shtëpia mëngjesin e 30 prillit dhe drejtimi është i paditur. Bëhet fjalë për Samuel Duron, së bashku me shoqen e tij jeni duke parë foton, në studio kanë prindrit e Samuelit. Jemi përqendruar në Tiranë, të paktën kolegu im Ronaldo Gjosha tha se ata kanë mbritur në Tiranë, sipas edhe uniformave blu të qytetit e Elbasanit. Kanë mbritur një dëshmi në këtë moment, gjatë kohës që ishim reklama, një qytetare e cila tregon se i ka parë në zonën e medreses. Atë që dyshoi edhe ti, zoti Gazmend. Është një zotri në fakt. Është zotri, është pak rëndësi ka. Kemi një dëshmitar. Atëherë përshëndetje.
Përshëndetje, si kaluat? Mirë, unë të falenderoj që të kam në këtë lidhje telefonike dhe do na japësh një informacion për Samuel Durrën së bashku me 15 vjeçare nga Elbasani që janë të humbur. Tani, sot në orën 12:00 në qeret. Po. I kam parë në medrese, tek sheshin para medreses. Atëre bazojni nga fotoja që po shikoni, nxini pak foton e Samuelit, regjia. Po dhe nga foto, nga foto apo dhe në mënyrë se si që ishin në çifte, i rrinshin bashkë me njëri tjetrin, më përsisht. Pra përsisht çfarë moshe kishin? Kjo mosh, e dukeshin që ishin të rinë të shqetësuar, domethënë ishin pistin njerëz, bonin kështu për rrugët për gjërat. Pyesni qytetarët e rrugë që të rastësishëm. Po po, ishin dukeshin që ishin domethënë që diçka nuk shkon, po unë isha nuk se i dha shumë si thjesht mënyra se më kisha po shikoj Instagramin, kisha dalë që ishte në humbur edhe më shkoi mendja dhe thashë të telefonoj, kjo se ju bën punë dëshmie. Dhe bët shumë mirë që na telefonuat, pra sot rreth orës 12:01 çerek në drek ju i keni hasur dy adoleshent që dyshon që është Samuel Duro, pikërisht e zona e medreses. Po, po, para mund të shesje të tani, se ku mund të shkuar nuk mund të të them. Ju kujtohet vajza që shoqëronte Samuelin si i kishte flokët në një detaj? Me shumë detaje, të them drejtën, nuk e sash, se isha duke kaluar rrugën dhe duke se kam djekë në rrjetet sociale, që duke i ndjekë. Edhe më shkoj mendja që ishin tata thashë të telefonu janë. Kjo se... Në zona me dresës, janë në Tiranë. Janë në Tiranë të zona me dresës, të pak të në... Kështu dyshon ti se i ke parë, dy të rinjë që janë të ngjashëm? Pa tjetër, mendoj që po është një... Mendoj që një përqinë nuk kam gabuar. Dhe mënyra po, mund të pysë një qytetarin? Nuk e di veshën e djali, qërë veshë ka pa. Ju kujtojnë në një detaj qëfar kishtë e veshur djali? Me një tip këshu, gjaket, si në gjyrë, jeshile, diçka tjilë, me një kapuç, më zga bërë. Jeshile, në gjyrë jeshile. Po, e kishtë më bërë mëri në kapelën, në jeshile. Një ka thotë, që mund t'jetë aji. Po, mëri në kapelën, lartë të zezë. E kuptoj, ndoshta mund t'jena ta, unë e falenderoj qytetarin që na mori në telefon, falenderoj. Ndërko, qytetari tha se sot, rreth orës 12:15 minuta, i ka parë te zona e medreses. Ata kanë qenë të hutuar, pyesni qytetarët, si duket, djali s'ka qenë asnjëherë në Tiranë, nuk e njeh. Asnjëherë, ai atje do jetë, po me atë zonë se s'di nga ikën, ai s'di rrugë, ai gjana, aty duhet kap, aty duhet kontrollu. Unë do dërgoj në këtë moment e gazetarin tonë Rart Rasta, Rista, të niset me njëherë. Duhet pas zona direkt, sa të njifet janë të huje, kupton. I qartë. I të qonë një në i provokuz, i pyt, i ban nga jeni, nga sjeni. Për të bërë kërkime, unë uroj dhe shpresoj realisht që të gjenden që pas ditën e sotme dhe fëmijët të kthehen në shtëpi, nëse nuk do të ketë lajme deri nesër rreth orës 15:30 që ne do jemi sërish live, unë patjetër që ta nis me ju. Me ju për gjitha informacionet do të vazhdojmë edhe pas kuintave kërkime të tana, ndërkohë që kam kolegen ti me Elda, po Elda. Të lutem se na kanë ardhur dy foto, dua një verifikim nga ana e dy prindërve që janë në studio, për pak do t'i kaloj në transmetim për të identifikuar nëse janë dy të rinj për cilin bëjmë fjali. Kanë ardhur foto në WhatsApp? Po, kanë ardhur foto. Mund t'a fusim telefonin në këto momente në studio dhe t'u atërgoj prindërve? Pa tjetër, bëjmë veprimi që fusim telefonin, ndërkohë që qytetarët që na ndjekin në këtë moment na kanë dërguar nëpërmjet WhatsApp-it në telefon foto, por jeni ju që duhet ta njihni më mirë nëse. Po, jepja telefonin që ti shikojnë. Jo, dal të hap, të ndihmoj të hap, ta shkosh imazhin. Është me mend të shkurtra. Janë dy foto, i shkojmë dhe foton e dytë, të ndihmoj unë për t'i hapur. Jo, pritë të ndihmoj unë, të lutem. Se kam dalë me pozicion. Ja, kjo është foto më e qartë, shikojeni pak i lutem. Nëse e bërë shumë zoom, humbe qartësia dhe nuk e dallon dot imazhin. Shne me tutat shkurtra, me bluzë, mos ndoshta... Jo, shikojeni kështu. Po, ky janë se ka kapelen. Ka kapelen e zezë. Nëna, është djali? A i janë shumë duket. A i janë Samueli ka kapelen, se si shën shpi në kapelen. Po kapeli kanë gjithë nga trupi nga... I dobët e shumë, po me stutat shkutër... Sepse është manda kamrat e sigurisë, dhe pra me nuk është ka cilësi të mira e foto dhe nuk dalojt qartë. Dhe më thëmë... A i më thëmë unë që ashtë.
Unë nuk arido të adaloj nëse është djali juaj apo jo, po duket një djali ri me një vajzë që janë marrë nga kamrat e sigurisë këto dy foto me pantallonat të shkurtra djali në këtë pozicion. Mos e bëjmë shumë zoom foto. Shifja pak atletet zeza si. Zeza i ka. Është djali? Po them që ai edhe unë dishoj se në kapelë është edhe i qetë thansore. Nga gjatësia, trupi, arini dobët e shoj. Po, dobët kështu është. Po ndoshta ka ndrur veshje, nuk e di. Nuk e di çfarë ka ndodhur, ndërkohë që vijnë të tjera telefonata në këtë momente. Oh, Elado, lutem vetëm më komuniko këto foto ku janë marrë. Në Tiranë, sepse duke nga kamrat e sigurisë na i ka dërguar ky qytetar. Vetëm më trego të lutem këto foto. E ke zotrin, dëshmitarin që ka dërguar dy fotot. Atëherë e përshëndes. Përshëndetje zotri. Ti kalove, përshëndetje. Mirë. Të falenderoj që na ke sjell dy foto. Faleminderit, inshallah të jenë ato se mu kështu bëna lidhje ndani mrapa kur po shih këtë emision. Lutem, në çfarë vendi janë realizuar këto foto? Mu ke shkolla bashkume, mu përballë Ministrisë së Mbrojtjes. Këtu në Tiranë. Po, nga ora 1. Nga ora 1. Po, sot. Nuk e di, duhet lidhim me familjen e vajzës për t'ia çuar këto fotot. Sepse vajza duket më qartë në këto foto. E qartë, unë të falenderoj zotri. Falenderoj që në kohë reale ke mundur më një herë nëpërmjet kamerave të sigurisë të shkëputësh dy foto dhe për të na i sjell, ndoshta nëpërmjet paskuintave, s'kemi kohë në këto momente se më duhet të mbyll programin, të marrim një video për ta parë qartë edhe familjarët. Të falenderoj. E ke edhe videon aty ta kam nis. E ke videon? Po, ta kam nis. Po, më mbriti video. Atëherë regjia e lutem do më jepni minuta në dispozicion sepse janë kolegët e mi pas pak na kanë mbritur dhe video, ma ka dërguar në WhatsApp. Shikoj me vëmendje videon. Jo. Nuk shoh në syt. Po, mund ta shikoj nëna video sepse ka dërguar edhe videon qytetari. Shikoj me vëmendje, lutem. Ecë sa më lehtë gjallë. Do sa mënyra si ecën e ke djalë, ti arrin ta kuptosh. Se do lloja lloj veshje që ka. Është pamja nga lart. Po. Dhe me ato rrobe që ka ikë. Po nuk e di pse më mend me këto rrobe të fara. Pak rëndsi ka rrobat, ne nuk e di në këto ditë ata mund të kenë gjetur rroba të tjera. Ti nëpërmjet kësaj video dhe fotove, pra duken dy të rinj. Sa janë ato të dy kaq, ato do janë ato un ato. Jo, ato si aty më gjajn këto të gocës. Se ka të qetë këni ansore. Gjithsesi do bëjmë të pamundurën të lidhemi edhe me familjen e vajzës për t'ia çuar këto foto dhe video që një qytetar dyshon, janë shkrepur pikërisht rreth orës kam dhe orën të video 13:59 minuta. Ja ku është foto, regjia e ka bërë. Samueli, ai është. Ha? Samueli. Është djali juaj? Vajza duke që ka një shami një kohë. Në këtë pjesë këtu, në gjanë. Baj një pak tu i lutem foton, se kjo është foto më e qartë. Më duke si mirë. Cilësia nuk është e mirë, e fotos. Nuk është por nga trupi, nga... Vajza ka maskë. Po, një maskë, një shami që mund këtë në kokë, nuk di. E veshur me të zeza, me atlete, ka një çantë. Vajza duke që është çantë shkolle, ndërsa Samueli ka diçka në dorë. Ndërsa te fotoja e dytë i lutem regjia? Kaloni te fotoja e dytë për të parë në një detaj tjetër, nëse është Samueli, 15 vjeçari, me vajzën tjetër adoleshente që janë larguar nga shtëpia në 30 prill. Dyshoj vetëm ke kapelja, por gjatë tjetër rrobat nuk e dalloj dot. Vetëm kapelen dëshoj. Profili? Se profili... Po, edhe po, profili, se kështu është. Kamët. Mirë, do ta verifikojmë këtë video. Nuk e kuptoj pse janë veshur. Do bëjmë të pamundurën për ta verifikuar kjo video. Dyshon rrobat. Kjo video dhe këto foto që po shkojmë në këto momente janë bërë pikërisht ka qenë ora 13:59 minuta, rreth orës 2. Këtu në Tiranë janë bërë. E falenderoj shumë qytetarin që na i dërgoi në kohë reale, kemi ardhur në fund. Uroj që nesër mos të kemë në program. Uroj që fëmijët të kthehen në shtëpi që pas ditën e sotme, por ne do jemi në kontakt të vazhdueshëm dhe uroj si për familjen e vajzës dhe për ju, fëmijët ju kthehen në shtëpi. Mirë, kemi ardhur në fund të dashur miq. Ne bashkë do ritakohemi sërish nesër, mos haroni, jemi live ora 15:30 këtu në Report TV. Bashkë miru pafshim.